5 minute pasi policia e shtetit konfirmoi zyrtarisht arrestimin e flagrans të deputetit socialist Armando Prenga dhe akuza që rëndojnë mbi të ka reaguar kryeministri Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Ilir Meta. Rama reagoi online duke thënë se askush nuk është mbi ligjin, aq më pak deputeti. Ngjarja e Laçit kërkon dashkim të plot ligjor. Koha e të paprekshmëve ka ikur bashkë me Saliun, shkruan Rama. Ndërkohë, ka qenë më njëhershëm edhe reagimi i Ilir Metës. Zyra e shtypit pranë kryetarit të kuvendit, informon se pasi është njohur me ngjarjen e mbrëmjes së djeshme në Laç, gjatë së cilës mbetën të lënduar disa shtetës, si dhe deklaratën e policisë së shtetit, mbi rrethana dhe personat e përfshirë në të, dhe ndalimi nga organet e zbatimit të ligjit të deputetit Armando Prenga, kryetari i kuvendit kërkon nga institucionet përgjegjëse zbardhjen e njëhershme të saj, si dhe vendosjen përpara ligjit të personave përgjegjës. Armando Prenga, akuzues, është përfshirë në një konflikt të ndodhur mbrëmjen e 4 shtatorit për luginën e Patokut, sipas policisë në rrugën që të çon në komisariat, një grup shtetasish në mes tyre dhe deputeti Armando Prenga, pal në konflikt, janë përleshur me njëri tjetrin duke u goditur me mjete të forta dhe me armë zjarri. Në lidhje me këtë ngjarje është vendosur masa e arrestit në flagrancë për 6 shtetas të përfshirë në konflikt, midis tyre edhe deputeti Armando Prenga, i cili nga tërësia e veprimeve hetimore ka rezultuar i përfshirë në këtë ngjarje dhe u arrestua në flagrancë me akuzat plagosje rënd me dashje, armëmbajtje pa leje, kanosje serioze për vrasje.